Qendra studentore ABC Tirana Club organizoi në Tiran koncertin pianistik Fqinjet me artist nga Kosova, Malizi, Shqipëria dhe Macedonia Veriore. Projekti Fqinjet kryon apësira bashkëpunimi me studentve të arteve në rajon, ndërkohë që të katër shtetet janë kandidatë të integrimit evropian. Ideja e këtij koncerti më ka pëlqyer shumë, sepse në mes katër shteteve është si një lloj shkëmbimi i kulturash, pasi që aty kemi përluajtur edhe vepra nga secili nga kompozitorë i shtetit tyre, por gjithashtu do të jetë si një promovim i kulturës evropiane, pasi që kemi përluajtur edhe vepra nga kompozitorë evropian, po ashtu edhe është si një mesazh pro integrimit evropian. Pasi që e dim që të katër shtetet e kemi si synim pra ta plotësojmë këtë dhe ta realizojmë këtë objektiv. Në çfarë pjesë do luani? Unë do të luaj pjesë nga Ramaninov, Debussy, si dhe nga kompozitori i Kosovës Rafet Rudi. Koncerti i pazakontë u mbajt në sallën UNESCO të Muzeut Historik Kombëtar në kryeqytet prej artistëve të rinj, Maria Stojanova nga Maqedonia e Veriut, Ljubica Gavrilovic nga Malizi, Denita Dedushaj nga Kosova dhe Johan Muka nga Shqipëria. Ata luajtën pjesë nga Mozart, Beethoven, Debussy, Rachmaninov, Einaudi dhe pjesë nga autorët kombëtar të Ballkanit si Prokofjev, Rudi, Harapi dhe Gacevic. Studentët shqiptarë shohin koncertin si një ndihmës konkrete për shpalosjen e vlerave kulturore evropiane dhe kombëtare. Ideja është që ky nuk është vetëm një projekt për pasur agjendën kulturore të rinisë shqiptare, por është edhe një projekt që synon të çojë disa mesazhe për integrimin evropian. Jemi 4 student nga 4 vende fqinje, të 4 vende që aspirojmë të jemi pjesë e bashkimit evropian, si që janë Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Malizi. Synojmë që këtë projekt, që ne realizojmë sot, tjetë ky projekt, tjetë edicion i pare shumë edicionet e tjera. Synojmë që pse jo në Tiran, ta realizojmë dhe në vende tjera në Shqipëri, pse jo dhe i arsaj. Kjo është atë që ne shpresojmë dhe dëshira jonë që. Krahas shkëmbimeve kulturore, projekti Fqinjet si nisma e ABC Tirana Club, një grupim studentor pro-evropianist, do të vijoj me veprimtari të tjera si pas grupeve të ndryshme të interesit dhe talenteve, duke nxitur nisma rinore të fushave sociale, kulturore dhe shkencore. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.